Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse e keni barkun gjithmonë të fryrë, kjo është kura ideale që ju largon atë në vetëm 24 orë. Po thuaj se të gjithë njerëzit përjetojnë në stomak shumë të fryrë, e gjithë kjo mund të kryohet pare ati në të vërtet dhe mund të qojë në sikletët për stomakun. Të paret që vuajnë nga kjo ndjesi janë në femrat, por arsyeja për gjithë këtë janë toksina në trup. Për të pasur një stomak të sheshtë, gjëja e parë që duhet të bëni është të heqësh qafe toksinat. Megjithatë, shumë njerëz nuk flasin për këtë. Zorrët janë një nga organet më të rëndësishme të trupit tonë. Falë tyre ne mund të eliminojmë të gjitha mbeturina toksike, të cilat janë të pranishme tek ne. Toksinat që grumbullohen mund të çojnë në probleme serioze, siç janë koliti, kapslëku, aciditeti, zorra irrituare të tjera. Ashtu si edhe organet të njerëzit, zorrët dërgojnë sinjale kur diçka është e gabuar. Këto shenja mund të jenë si diabeti, parregullësitë e zorrëve, probleme të lëkurës, çrregullime metabolike ose peshë të tepërt. Një klizme për shembull mund të pastrojë pjesën më sipërfaqësore të zorrës së trash, por nuk mund të arrijë deri në fund. Ka nga ata që përdorin pastrimin e zorrës në mënyrë të posaçme, por ka nga ata të tjerët, të cilat i duket shumë i shtrenjtë ky pastrim. Kjo është arsyeja pse sot vendosim të flasim me ju në këtë video për një metodë që siguron dhe do ju ndihmojë në një mënyrë krejtësisht natyrale për pastrimin e zorrës. Ne po flasim për farat e lirit. Thjesht përdorni 2 ose 3 lugë të kësaj fare për të pastruar zorrën dhe për të trajtuar problemet e zorrës së trash. Një mënyrë për të përfituar nga kjo është që të përdorni atë në mëngjes. Duhet ta përdorni atë për 3 javë. Është e rëndësishme të theksojmë se para se të fillonin këtë dietë, duhet të konsultojni me një mjek specialist në mënyrë që të shikoni gjendjen tuaj shëndetësore nëse do të përballoj këtë pastrim ose jo. Gjatë javëve të para duhet të hani mëngjes me një lugë gjethe fara liri të përzierë me 100 ml qumësht të fermentuar. Javën e dytë, rritet një lugë gjethe me fara liri edhe me të njëjtën 1 ml qumësht, edhe javën e tretë, 3 lugë fara liri me 150 ml qumësht. Rezultate më të mira rekomandohet të pini 2 ose 3 litra ujë gjatë ditës, sepse kjo do tjetë gjithashtu një metodë që të ketë sukses në humbjen e peshës. Ky trajtim mund të përdoret vetëm një herë në vit, por me miratimin e mjekut. Fryrja e stomakut është kaq e zakonshme saqë që është quajtur epidemi. Me dietat e varfëra tek njerëzit, nivelet e larta të stresit, nevojën për medikamente të periudhave të gjata dhe ekspozimin ndaj ndotësve të ndryshëm, nuk është të çudi që të vuajmë nga disa nga këto fryrje të stomakut. Një stomak i fryrë sigurisht që është i pakëndshëm, madje edhe siklet kur vjen puna tek gazrat dhe nevoja për të drejtuar në banjo. Fryrja e stomakut nga njëherë tregon probleme serioze shëndetësore në sipërfaqe. Fryrja e stomakut është simptomë më e zakonshme e kandika. Pjesa e një stomaku të fryrë është ndryshe e fidhimi i masës yndyrës dhe barkut tuaj. Pasi fryrja është e përkohshme dhe kryesisht shkaktohet nga ajri që bën atë më të dukshëm dhe më të fryrë. Të thëna thjesht, ndjesia e të qenit të fryrë është ndjenja e të pasurit gazra në sistemin tuaj të tretjes dhe bën stomakun tuaj të fryhet. Për fat të mirë, në shumicën e rasteve fryrja e stomakut nuk është asgjë për t'u alarmuar. Zakonisht mund të pastrohet duke bërë disa ushtrime të thjeshta dhe ndryrje në dietën tuaj të rutinës së ushqimit. Së bashku me ndjesinë e plotësisë, gazrave dhe dhimbjeve të stomakut, duhet të kontrolloni nëse stomaku juaj i fryrë shfaq njëkohësisht edhe simptomat të tjera në të gjithë trupin. Kjo mund të tregojë se çfarë po ndodh dhe çfarë shkakton këtë problem. Dhe nëse kjo mund të jetë serioze për të bërë vizitë tek mjeku, kur ndjehemi i fryrë, kontrolloni për simptomat të tjera duke përfshirë ethe, skuqe të lëkurës, sy të përlotur, kapslëk ose diare, të përzjera ose të vjedha, gjak në urinë ose në feqe, humbje e pavullnetshme e peshës, probleme me jashtëqitjen, dhimbje të nyjeve limfatike, lodhje, turbullime të shikimit, perioda të çrregulla dhe hemoroide. Nëse keni këto simptoma dhe nëse ndjeni gjithmonë me bark të fryrë,
bëni një vizit tek mjeku për të parë gjendjen tuaj shëndetësore dhe për të parandaluar ndonjë problem të mundshëm. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqët e tu. Por nëse keni një stomak të fryrë, këto janë ushqimet që duhet i konsumoni me patjetër. Nëse ndjeni të fryrë, kjo gjë na ndodh të gjithve dhe nuk ka asgjë për të shqetësuar. Është një ndjesie keqe, por ekzistojnë dy lloje të ndryshme të fryrjes: fryrja e gazit dhe fryrja e ujit. Lloji i gazit ju bën të zbërtheheni gjinset pasi keni ngrënë ushqime të caktuara si fasulet, qumështoret, perimet jeshile si brokoli ose lule lakra, ose ushqime të yndyrshme. Por ne jemi të gjithë shumë të ndryshëm dhe disa ushqime që mund të shkaktojnë gazdra për një person nuk bëjnë të njëjtën gjë për një tjetër. Ndërsa fryrja nga uji shkaktohet nga ndryshimet hormonale gjatë ciklit tuaj menstrual dhe hidratimit ose duke ngrënë ushqime të kripura. Pa marrë parasysh fajtorin e fryrjes, kemi një lajm të mirë për ju, që ndalon fryrjen duke konsumuar këto ushqime. Kosi. Kosi është i mbushur me probiotik bakterial të mirë që popullojnë në traktin gastrointestinal për të mbështetur një proces të shëndetshëm të tretjes dhe të inflamacionit të qetë. Probiotikët janë një pjesë e rëndësishme e shëndetit të zorve, veçanërisht ku kemi ngulqime dhe gazdra. Xhenxhefili, një nga barnat më të vjetra bimore antiinflamatore, është xhinxheri, që bën mrekullinë në grykët dhe gazrat. Xhenxhefili përmban një enzimë digjesive e cila ndihmon trupin të prishë proteinat. Ajo gjithashtu ka një efekt relaksues në zorrët tuaja, duke zvogëluar inflamacionin në zorrën e trashë, që ndihmon në ushqimet duke i kaluar përmes sistemit tuaj më lehtë dhe nga ana tjetër zvogëlon ndjesinë e gazit. Kopra. Kopra është një diuretik natyral që gjithashtu mund të ndihmojë në djegjen e gazit të zorrëve. Komponimet të cilat përmban ajo kanë në veti antispazmatike dhe antiinflamatore që relaksojnë muskujt e zorrëve dhe lejojnë gazin e bllokuar të zhduket. Bananet. Kaliumi është arsyeja kryesore pse ky ushqim me përmbajtje të ulët ndihmon me fryrjen. Një pjesë e asaj që shkakton fryrje të trupit tuaj dhe që mban ujin është se kemi ngrënë shumë natrium. Ushqimet e pasur me kalium ndihmojnë në shuajtjen e natriumit dhe ujit. Limoni. Mashtrimi i vjetër i limonit në të vërtetë funksionon. Lëngu i limonit është shumë i ngjashëm me acidet dhe lëngjet e tjera të stomakut, kështu që mund të ndihmojë në zbutjen e fryrjes dhe simptomave të tjera të dispepsisë. Pjepri. Mos lejoni që ëmbëlsirat e tij t'ju mashtrojnë, sepse pjeprat janë pothuajse të gjithë ujë, rreth 90%. Përmbajtja e ujit në pjepër është ekuivalent me ujin që ndihmon në hidratimin e trupit tuaj dhe në zvogëlimin e frymëmarrjes. Ato janë diuretik natyral, kështu që ju ndihmojnë në urinimin e tepërt të ujit dhe nxjerrin jashtë kriprat nga trupi juaj. Avokado. Nëse jeni në një dietë të ulët karboni, avokadot janë një burim i shkëlqyeshëm i kaliumit dhe antioksidantëve të tjerë në reduktimin e fryrjes. Avokadot janë një ushqim i pasur me lëndë ushqyese që ndihmojnë të ndjeni të kënaqur. Kungulli i konservuar. Një tjetër ushqim i pompuar me kalium është kungulli, që gjithashtu shërben si një dozë fuqishme fibre për të ndihmuar ushqime të lëvizjes nëpërmjet traktit tuaj të tretjes, gjë që ndihmon në fryrjen dhe gazin. Kastraveci. Kastraveci përmban shumë ujë për t'ju ndihmuar të qëndroni të hidratuar. Kastravecet përmbajnë sulfur dhe silikon, të cilat veprojnë si një diuretik i butë natyror. Shparguj. Aspargina, aminoacideve në shparguj, është një diuretik natyral i njohur që ndihmon në reduktimin e mbajtjes ujit. Shpargut gjithashtu përmbajnë fibra probiotike, të cilat janë të mira për të ushqyer probiotikët në zorët dhe për të mbajtur traktin tuaj të tretjes. Kivi. Ky frut i fuqishëm përmban një tjetër enzimë që ndihmon në shëndetin e tretjes. Kivit janë gjithashtu një burim i shkëlqyer i kaliumit dhe fijeve të gëlltitjes, të gjitha për vetëm 90 kalori. Papaja. Papaja është një enzimë tjetër që ndihmon në shkatrimin e ushqimeve që hani dhe lufton inflamacionin. Është shumë efektive për procesin qetësues të tretjes, sidomos gjatë ciklit menstrual.
Me konsumimin e saj, gjithashtu të merrni disa fibra, së bashku me një dozë të shëndetshme të vitamineve anti-inflamatore A. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.